Vogluse e familjar mund të ndjekin sot e nesër në orën 11, operan Il Maestro di Capella të kompozuar nga Domenico Cimarosa në Teatrin e Operas. Shfaqja vjet në skenë në bashkëpunim me Orkestrën e Forcave të Armatosura dhe në ndirigjimin e Tritan Lumshit. Teatri i Kukullave rikthen sot e nesër në orën 10:30 dhe 11:30, shfaqen Mister Stetoskopi me regji të Claudia Hilës në sallën Tonina Rapi të Liceut Artistik. Me numra ekuilibri, xhonglërimi, klounada e kërcime argëtuese, cirku kombëtar dhe të rinjtë e qendrës kulturore për fëmijë shfaqin sot e nesër në orën 11 në sallën e re pranë komunës së Parisit, premierën Shakespeare-it. Festivali ndërkombëtar i filmit për fëmijë Anifest 2024 i drejtuar nga Artan Maku shënon këtë të shtunë ditën e fundit. Nga ora 9 deri në orën 19 do të shfaqet një sër produksionesh për fëmijë. Me regji të Emma Andreas, drama Dua një vend e Andreas Florakis vijon të shfaqet sot e nesër në orën 19 në skenën e Teatrit Eksperimental. Bëhet sot e nesër në orën 10:30 në Teatrin Eksperimental, shfaqja për fëmijë Bëhu Trim Pinguini Vogël, me autore Valentina Myntevelin dhe regji e koreografi të Semela Skënderasit. Jetësohet në skenën e Teatrit Kombëtar sot e nesër në orën 19:00 Testamenti, me autore regjisor Leka Bungon dhe interpretim të aktorit të njohur Viktor Justit. Komedia 10 vjet martes me autor Alil Vardar dhe regjit Andja Xhungës shfaqet sot në orën 19 në sallat dedikuar artit e kulturës pranë komunës së Parisit. Xhunga shoqërohet në skenë nga aktori Gentian Senelaj. Sot e nesër në orën 11 në Teatrin Migjeni në Shkodër vendoset në skenë shfaqja Mbretëresha e Borës me regjit e Merita Smajës dhe pjesëmarrjen e Drande Xhaj. Në vazhë të ciklit Kinemaja në rajone, qendra për hapje e dialog shfaq sot në orën 18:00 në Teatrin e Kukullave në Korçë, dokumentarin Australia Shtëpia Ime, një emigrim shqiptar me praninë e regjisorit Dritan Arbana.